Pas javëve me moto pa qëndrueshëm, duket se kushtet atmosferike do të kthehen në normalitetin e stinës. Era, vranësira dhe shiu ja kanë lënë vendin më në fund motit me diell dhe temperaturave të muajit qershor. Ky ndryshim temperaturash rikthen shpresën për sezonin turistik veror në Durrës. Kjo është reflektuar që ditën e djeshme, ku ndonse era nuk mungoi, dielli riktheu në plazhe pushuesit. Përfundimi i fazës së parë të projektit të shëtitores në plazhin e madh, nga ana tjetër është gati për këtë sezon turistik. Durrësi parashikohet që për këtë vit të pres më shumë vizitorë se një vit më parë. 1 milion vizitorë vizituan qytetin gjatë vitit të kaluar. Nga ana tjetër, operatorët turistik kanë gjithçka gati për këtë sezon, e ndërsa pushuesit nuk mungojnë, sfidë për këtë sezon vazhdon të mbetet mungesa e fuqisë punëtore.